Falënderimet e përzemërta gjithmonë qofshin për Allahun fuqi plot. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, falje, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Tek ai gjithmonë orientohemi për gabimet tona dhe kërkojmë falje dhe istighfar. Selavatet dhe selamat ja dedikojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithë besimtarëve të cilët dëshmuan fuqishëm në fjalën La ilaha illallah deri në ditën e gjykimit. Të nderuar xhamatlin, java kaluar e cila na shkoi na la me një breng të madhe, na erdhi me një lajm të tmerrshëm, na erdhi me një shqetësim të madh për secilin i cili pretendon se është musliman dhe muslimane, që e respekton Allahun dhe të dërguarin e tij, por dhe që i respekton njerëzit dhe ka pak vlera njerëzore dhe morale, do duaj të shqetësohej për një lajm shumë të tmerrshëm, që leje që nuk i shkon për shtatin një muslimani dhe muslimaneje, por nuk i shkon për shtatin një shqiptari dhe shqiptareje, që janë edukuar brez pas brezi në vlera të larta morale të respektit, të reciprok ndaj njëri tjetrit. Andaj, lajmi për mbytjen në mënyrë të tmerrshme të një vajzë të re, ishte me të vërtetit tmerrshëm për neve. Ishte me të vërtetit rënd për neve të ndëruar vëllezër. Por, pa dyshim që ne si musliman e gjykojmë dorasin dhe vrasësin. Pa dyshim që Islami ka ardhur me alternativa për ta gjykuar njeriu në cili e mbyt dika pa hak. Dhe dënimi për këtë është i dhimbshëm. Dhe kur vije puna që secili prej neve ta ndjej në lëkurën e prindrit të asaj vajzës, sikur se ta panamendoj motrën tonë, vajzën tonë, atëherë do të themi shëriati bën zgjidhje në këto punë. Shëriati bën zgjidhje në këto vepra dhe në këto kohë. Mirë, po fatkeqësisht, ligjet të cilat e rregullojnë çështjen e vrasjes së njerëzve me paramendim apo pa paramendim, ligjet të cilat i kemi fatkeqësisht janë ligje përkthëse. Janë ligje të cilat nuk e ndalojnë vrasjen, por përkundrazi e nxisin vrasjen. Andaj shtrohet pyetja të nderuar vëllezër, për deri sa nuk zbatohet ligje Allahut subhanahu wa ta'ala, për deri sa nuk merët si alternativ për të shuajtur këto të mere dhe këto veprime flagrante që bën nga dora njeriut. Jo kush e vrajti, por shtrohet pyetja pse u vra Marigona. Shtrohet pyetja pse u vra kjo vajzë e re, cilat ishin shkaqet që çdo ditë më shumë po shtohen këto lloj veprimesh. Çdo ditë më shumë po dëgjojmë tmerre që nuk na ka hije si fetar dhe si kom shqiptar. Të nderuar vëllezër xhamatlin, zullumi dhe dhuna pa dyshim që në dinin tonë dhe kemi saruar shumë herë, por detyrohemi që ta rikujtojmë për shkak të këtyre vrasjeve të shumta. Nuk ze vend në asgjë në këtë botë. Nuk ze vend në asnjë palë në këtë botë. Zullumi dhe dhuna nuk lejohet as ndaj vetvetes, nuk lejohet as ndaj komshijut, nuk lejohet as ndaj çdo njeriu në jetën e kësaj bote, përveç në raste të veçanta kur duhet të edukohet i burgosuri. Andaj, të nderuar xhamatlin, besimtar të respektuar, zullumin Allah Azza wa Jalla konsideron njërin prej gjërave më të urryta, të urryra dhe më të shëmtuara. Për këtë arsye Allahu tha: "Wala ta'tadu, innahu la yuhibbu al-mu'tadin." Ta o ju njerëz, mos i tej kaloni kufit Allahut Azza wa Jalla me zullum. Mos i tej kaloni kufit Allahut Jalla Jalaluhu me dhun. Mos i tej kaloni kufit e tij me tatu. Mos i tej kaloni kufit e tij me alkol. Mos i tej kaloni kufit e tij me bigjaz. Nga se këto do të bëhen shkak dhe sebeb që të vije tek ajo ngjarje që ndodhi në javën e kaluar. Andaj të ndëruar vëllezër, Allahu na thot që nuk duhet të tejkalojmë kufijt dhe nuk guxon njeriu të tejkalojë kufijin dhe të bëj dhun dhe zullum ndaj njerëzve të tjerë. Gjithashtu, Allahu përderisa ja ndaloi zullumin vetvetes e tij, ndonse është i fuqishëm, fuqia e tij përfshin çdo gjë në jetën e kësaj bote.
Atër nuk guxojmë ne si krijesat e tij të dobta ti bëjmë zullum njëri tjetrit. Allahu thanë në një hadith kutsi, ja ibadi, inni harramtu dhulma ala nafsi, fela të dhalemu. O ju robërit e mi, unë ja kam daluar vetë vetës dhe qenës ti me zullumin dhe padrejtsin dhe dhunën. Andaj mos i bëni dhunë dhe zullum njëri tjetrit. Mos i bëni dhunë dhe zullum njëri tjetrit, nga se zullumi është arsirë në ditën e kiametit. Zullumi dhe dhuna dhe tjetë ërsir për dhunuesin në ditën e kiametit. Për këtë arsye pra, islami ndalën repsisht zullumin. Dhe kur e kanë ndaluar për gjithë njerëzit, në veçanti e kanë ndaluar ndaj femrës. Andaj ndalesat e dhunimit dhe zullumin ndaj femrës janë më të fuqishme se sa dhunës ndaj mashkullit. Për këtë arsye thot Abdulaziz Tarifi, njëri prej dietarëve bashkohorë, zullumin ndaj femrës dhe gjunahet ndaj femrës janë mëkat më i madh tek Allahu xhalla xhalaluhu se sa zullumi që i bëhet mashkullit. Për arsye se mbështetja e Zotit, ndihma e Allahut azza wa jall është ndaj atyre që janë më të dobët. Kurse femra, për nga natyrshmëria e saj, është femër e dobët, është krijesë e dobët dhe është e pambrojtur. Andaj ajo e cila vra në javën e kaluar ishte pa mbrojtur. Dhe zullumi dhe vrasja e saj është më madhe tek Allahu xhalla xhalaluhu se sa zullumi ndaj mashkullit. Ndonse që të dy zullumet janë të ndaluara dhe nuk janë të pranuara. Mirë po, Allahu na tregon se me të vërtetë dhunimi ndaj femrës është më i madh për arsye se ajo është më pa mbrojtur dhe është më e pafuqishme se sa mashkulli. Për këtë arsye të nderuar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na fa në një hadith vërtet, o Zotë im, unë ja kam garantuar dhe jam i mërzitur kur i hahen dy kategorive të drejtat e tyre. Pra në mënyrë të rept i kam mbrojtur të drejtat e dy të dëpteve, i ka quajtur të dëpet, tha jetimit dhe gruas. Jetimit të ndëruar dhezër nga se pretendon që ta mbroj dikur si kurse baba i ti, mirë po nuk është gjallë dhe nuk ka mundësi. Kurse gruaja, e cila vjen në dy forma pa mbrojtja e saj, ose vjen nëse është e vej dhe nuk është e martuar dhe i ka vdekur burri, atër nuk ka kusht ta mbroj atë. Ose e ka burrin gjallë, mirë po aj është zulumqari, aj është dhunuesi, aj është mos respektuesi. Andaj pejgamber e selam duke i parë në shëqëri dy kategori të cilat janë të nënvlerësuara dhe të pambrojtura, tha, unë e garantoj dy të drejtat e dy të dëbdheve, tha, jetimit dhe gruas. Pra pejgamberi alisram dëshërën që të japë rëndësi gruas dhe dëshërën që të tërgoj se me dëvërtejt gruaja duhet të shmuhet, duhet të vlerësohet e jo të bëhet zullum dhe dhunohet. Gjithashtu të ndëruar vlezër, pa drejtësia nuk zë vend dhe atë grua që ke marë për amanet duhet ta mbash si emanet para Allahut xhelle xhelaluhu dhe duhet ta konsiderosh si prehje dhe qetësi e jo si mjet për dhunim dhe për nënshtrim dhe për nënvlerësim. Andaj Allahu xhelle xhelaluhu na tha në Kur'an famlar dhe ne si xhamati kemi ngjecje, mos harroni. Rasti ka ndodhur në javën e kaluar ndoshta për një person i cili nuk ka qenë afër ligjeve të Allahut xhelle xhelaluhu, por nuk nënkupton se ne jemi imun ata që vim në xhami. Me të vërtetë ne bëjmë shkelje flagrante ndonjëherë në raport me gratë tona. Andaj Allahu Azza wa Jalla tha: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Me të vërtetë, prej ajeteve të Zotit është që krijoi gra, o ju njerëz, krijoi gra për juve që janë qetësim, janë mshirë dhe prehje, janë ngushëllim dhe janë këshillim. Andaj merrni për të mirë, merrni për dashuri, merrni për prehje, merrni për ngushëllim e mos i merrni për dhunim dhe për nënvlerësim. Pra Allahu xhele xhelaluhu e lidhë respektin ndaj gruas me krijimtarinë e tij subhanahu wa taala. Andaj duhet të respektohen. Gjithashtu të ndruar vëllezër, pejgamberi alayhi salam na tha: "Tri gjëra e sjellin lumturinë në jetën e kësaj bote." Fa imra'atun saliha. Një grua që ta ka qit Zotin pagun e derës është grua e devotshme. Mirë. E dyta tha mjeti komod, sepse gjithë kemi dëshira që të kemi një mjet të ri, modern, në mënyrë që të vëzitëm me lehtë dhe me mirë, dhe treta fa shtëpia e gjerë. Pra tri gjera sillen lumturinë,
E lumë për atë, i cili ka një grua të devotshme dhe të mirë, që kujdeset për te, ajo kujdeset për te, në mënyrë që ta çojë jetën me lumturi, me harmoni dhe në kënaqësi ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, ajo çka duhet të na bëj kurështar në fillim të hutbes, si e thash, është pse u vra marigona? Dhe pse vrahen shumë e shumë marigona të tjera në jetën e kësaj bote? Duhet të dim shkaqet e ndëruar vëllezër. Andaj njëra prej shkaqeve pse u vra marigona është sepse njeriu kur të martohet, obligimi i parë është që ta përzidh bashkëshortin apo bashkëshortën. Varsisht, bashkëshortja duhet të hulumtoj mirë se këtë do ta zgjedh për bashkëshort, dhe bashkëshorti duhet të hulumtoj mirë se këtë do ta zgjedh për bashkëshorte. Fatkeqësisht, në këtë pikë rasti që ndodhi më herët ka qenë ngjecje. Për arsye se ajo e cila zgjedh bashkëshortin, ai më të vërtetë nuk i ka pasur elementet e një bashkëshortit të devotshëm. Nuk i ka pasur elementet e një traditë që gjithë ne shqiptarët e kemi ndjekur, që duhet shikohet origjina e familjes. Momentin që jepet dora një vajze, duhet shikohet të ndëruar vëzë për çka baballarët tanë kanë hulumtuar të kushërin, të akrabat, të miqasia e familjes, i kanë mbytur ata për gjendjen e tyre. A kanë ndonjë të sëmurë në familje? Si sillet familja me të tjerët? A janë e bëla familja me dikën tjetër e kështu me radhë? Pse? Në mënyrë që të mos ketë probleme mes miqasive. Në mënyrë që nëse miqasia është e mirë, ja vlen që të kemi një miqasi të mirë. Andaj të ndëruar vëllezër, përderisa ne nuk i marrim udhëzimet e pejgamberit alayhissalam, kemi pas shumë e shumë raste të tilla. Muhamedi alayhissalam çka na tha? Kur vjen dikush e lyp dorën e vajzës tuaj, ajo njerëz, elçeni dinin dhe moralin e tij, martojeni. Përndryshe, nëse ju vjen një person me tatu, nëse ju një vjen një person i cili luan bigjaz, nuk e fal namazin, nuk i respekton urdhat Allahut xhelle xhelaluhu, atëherë dijeni mirë se do të ketë rregullimin atë. Kështu tha pejgamberi selam, nëse nuk e martoni vajzën e juaj me një njeri që ka frikë Allahun azza wa xhel, dhe me një njeri i cili e ruan fejnë e ti dhe e ruan fejnë e bashkëshortës, do të ketë rregullimin atë. Para 1400 viteve na dalin fjalët e pejgamberit alayhissalam me rastet bashkohore para një jave. Andaj, personi cili e ka vrarë, pa dyshim që ishte një person që me shenjat e fizikut e ti të regante se është një njeri larg dinit Allah të zohë e gjel, nga se nuk ka mundësi një njeri që beson Allah dhe ditën e fundit ta vraj në atë mënyrë mizërisht, atë vajz të ri. Për këtë arsye Imam Gazaliu të ndëruar vëllezër e citon fjalën e Hasan el Basriut. Një person shkoi dhe pyeti, o Imam Hasan el Basriun, i tha, dorën e vajzës kuj duhet t'ja bojmë për hajër? Kuj duhet t'ja bojmë për hajër vajzën tonë? Tha, banja për hajër vajzën tënde, ati që ka frikë Allahun xhelle xhelaluhu, nga se nëse e dënë, do t'a nderoj atë, do t'kuj deset për te, do t'a vlerësoj atë, do t'a respektoj atë, e nëse nuk e dënë, spaku nuk do t'i banë pa drejtësi asaj, ose spaku do të shkurërzohet për isaj njërën matë mirë dhe me ftyrë, e nuk do t'i banë pa drejtësi asaj. Andaj martoje, tha pejgamberi selam, martoje me fe të lumshin duart. Martoje me fe të lumshin duart, nga saj që marton me fe me lejen e Allahut azza wa xal, nuk do të ketë frikë, as nuk do të ketë dëshpërim. E dyta të ndëruar vëllezër, pse u vra marigona? Ka të bëjë me edukimin e fëmijëve. Fatkeqësisht, ata të cilët bëjnë dhunë në pale tjera, ose janë të rritur në dhunë dhe kam parë dhunë gjatë rritjes e tyre, në femirin e tyre, ose të ndërua vëzër, prindrit e ti nuk e kanë edukuar dhe nuk e kanë kshiluar në frymën fetare, pastaj a i ka dalur jashtë kufive të normales, sa që sot të ndërua vëzër, fatkecish, vajza tona dalin një natë, dy natë apo tre natë, dhe babai fatkesish nuk është i brengosur se ku ka shkuar vajza apo djali i tij. Allahu ju nderoft në një kohë kur na humbte një lopë, gjithë katune e kemi kërkuar dhe kemi çajt për të. Sot del vajza apo djali me ne të tëra, babai nuk brengoset për ta. Andaj kujdesoni, o ju prindër, se me kë shoqërohet vajza apo djali juaj. Kujdesoni se me kë po rrin vajza apo djali juaj. Kujdesoni se çka po shikon në telefon vajza apo djali juaj. Kujdesoni me kë po shoqërohet dhe kë po dëgjon vajza dhe djali juaj. Nga se
nëse bëhet për të mirë, do të vijë për të mirë. Nëse ata shkojnë rrugës keqe, do të vinë kësi rastesh që do të merrohemi të gjithë, jo vetëm familjet të cilët kam suar këtë fitne, por do të merrohet e gjithë Kosova dhe gjithë Shqiptaria. E treta të ndërrua vlezër, pse u vra Marigona? Faji BNB kreret të shtetit, BNB institucionet, të cilat janë përgjegjëse për edukimin dhe arsimimin e kësaj shoqërie dhe gjeneratave të tëra. Andaj të ndëruar vëllezër, nuk ka ndalje të vrasjeve në qovë se nuk ka edukim jo vetëm shkencor, por edhe fetar në shkollat tona. Andaj një thirrje kahmëtshme e organeve dhe institucioneve fetare në këtë vend bëhet që të futet landa dhe mësimbesimi në shkollat tona, nga se vallahi bilahi nuk ka mundësi të edukohen këto gjenerata nëse nuk edukohen në frymën e vërtetë islame. Nuk ka mundësi të edukohet njeriu dhe fëmia në qovë se nuk i futet thellë në bindjen dhe në shpirtin e ti dashuria ndaj Allahut Azza wa Jall. Nuk mund të ndalë vrasjen përveç se bindja ndaj Allahut. Nuk mund të ndalë alkoholin përveç se bindja ndaj Allahut. Nuk mund të ndalë bigjozën dhe kurvrin përveç se bindja ndaj Allahut Xhelle Xhelaluhu. Çka do të ndalë një person që të arshohet dhe na vranë gjithë me kalash në këtë xhami, në qovë se nuk e ka bindin se kjo gjë është ndaluar, në qovë se nuk e ka bindin Allahun Azza wa Jall, çka do të na kështë ndalur neve sot, që të bëjmë krime të shumta, në qovë se nuk e kemi bindin se Allahu është një, Allahu na ka krijuar, kemi përdhën përgjësi para ti, a i na shikon, andaj kjo në ndalan dhe na stopon neve, që të mos bëjmë krime në tokë. Nuk mundet fizika, nuk mundet biologia, nuk mundet personi i cili para nxënësave të tij pim birra dhe raki që ta edukoj nxënësin e tij. Andaj nëse dëshirojmë edukim të sinqert dhe të mirëfillt, nëse dëshirojmë që t'ja kthejmë të mirën kësaj shoqërie dhe këtij vendi, duhet patjetër që të futet landa dhe mësimi fetar në shkollat tona. Elusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na permisioj neve pastaj edhe të tjerët. Elusim Allahun Subhanehu ve Teala që Allahu të na ruaj familjet tona e pastaj edhe të tjerët. Elusim Allahun Azza wa Jall që edukimin dhe gjithë sakrificën që e bëjmë ta bëjmë spari për familjet tona pastaj edhe për të tjerët. Elusim Allahun Azza wa Jall që Allahu ta permisioj këtë shoqëri. Allahu të permisioj kërerët e kësaj shoqërie të cilët e kanë marrur emanetin për të kujdesur për miqenin e kësaj shoqërie. Elusim Allahun Azza wa Jall që nëse ata kanë një pikë përgjithësie për vetën e tyre, Allahu t'i ruaj dhe t'i lartësoj. E nëse nuk kanë asë një pikë respekti për këtë popull, Allahu t'i shkatërroj dhe t'i ndrej. Ja, Rabbel Alemin, e lusim Allahun Azza wa Jall, që qysh na ka bashkuar në këtë vend, na bashkaj në gjennetul firdaus, e kullu qawli hadha, wa semiatu mustaghfirullah li wa lakum.